Faleminderit zoti Xhafa. Këtu është e qartë që pyetjeve që ne kemi, prokuroria e posaçme në mënyrë të paktën për ne të opozitës që kemi pyetje reale. Pyetjet që bëjnë kolegët e mazhorancës kudo janë pse jeni kaq të mirë sa jeni dhe si jeni pak më të mirë nga qeni. S'është pyetje. Kur ju pyes statistik, merrni arrestoni, i fusën në burg, ku diun, drejtues të lartë të shtetit, të administratës, ku nëse pastaj del masa sigurisë, ka ta nisur kokoshin një thel, akshi, po them, ku diun se çfarë, vazhdojnë kalojnë në arrest shtëpie. Pastaj kalojnë në gjendje të lirë, pa mas sigurie fare, nuk ka cënim sigurie, megjithëse kanë rrëmbyer persona. Përpiqem ta marr statistikisht, një sekond më prit. Po do ta bëj pyetjen mbasi të kem mbaruar sqarimin e gjës. Nuk i vendos do t'i fjalët e mia ngojnë tina. Rregulli është ai që është rregullore, se vendos ti. Është rregullorja e kuvendit. Është rregullorja e kuvendit. E di, pyetjen do bëj. Prit dhe dëgjosh pyetjen. Të them statistikat. Dikush e ke marrë, ke mbajt ka në fund fare deli pa fajshëm, mbyllet çështja, nuk ka ekzistuar. Kjo tjetër për këtë masën e sigurisë, prap thonë që kanë dorë gjykata, nuk e kanë dorë gjykata, gjykata është detyruar për masën e sigurisë të japi atë që thot prokurori, aty shkon gjëja. Afërmendsh, e ka thënë drejtuesi para jush, është më afërmendsh gjëja. Dihet kjo punë. Kur ti them gjërat si fenomen, më thua nuk e di se çfarë çështje referohesh. Në momentin kur referohem me çështje të veçanta, thua me çështje të veçanta nuk merrem, dhe ke drejt. Se janë çështje në hetim. Kjo seancë pyetje përgjigje, këtu nuk bëhet që sqarohemi ne as që sqarohen ju, sqarohet opinioni publik. Në funksion të opinionit publik, kam dhe unë një sqarim për të bërë. Që është dhe pyetje pastaj në fund, mas kësaj. Ju thanë kolegët këtu, shqetësimi ka qenë nuk lëshoni pe për liderin e opozitës, sa u bëmër, sa vjetë u bëmë me mas sigurie? Ashtë. 333 ditë ka qenë një izolum. Tash unë do të lexoj proces verbalin e kërkesës prokurorit të Republikës, Arben Krajës, para arsit fond, që ka qenë këtu dhe ka thënë, shpyt. Përderisa ka kërkohet një mas sigurie, do të thotë që ka një cënim sigurie të procesit. Thotë jo, nuk ka cënim sigurie. Nuk ka tentuar kur sa liberisht të largohet, as t'i bëj bish procesit, as ku diun se çfarë njëran tjetrën. Po do të vi thotë në mas sigurie, sepse nuk ka respektuar vendimin e gjykatës për mas sigurie. Një marrë totalisht në shkeljet kushtetutës, dhe i kërkuar me gjithë se nuk ishte një cënim sigurie. 333 ditë kanë i izoluar në burg, në shtëpi. Kryetari i opozitës, me gjithë se, prokuroria thot nuk ka një cënim sigurie, as nuk ka ndërmend të largohet, thot, është gjithë ditën në media duke u marrë me procesin. Qofse kishte njëri që e priste procesin, me padurim ishte pikërisht ky i pandeuri, jo prokurori. Në izolim se cënim sigurie, megjithëse s'ka cënim sigurie. Pse? Si ndëshkim ndaj faktit që nuk ka zbatuar një vendim gjykate. Me që thej gjykata Strasburgut. Një gjë e ka gjykata Strasburgut veçanërisht për masat e sigurisë, dhe e ka për ju. Ka për prokurorin gjermane, italiane, ku diun se çfarë. Kur thot nuk mund të përdoret një masë sigurie si dënim, si ndëshkim për të pandeurin. Ndërkohë prokurori të ka thënë duam si ndëshkim. Megjithëse nuk ka pasur cënim sigurie. Ja ku jemi këtu? Të gjithë ata që vjedhin e kanë nxjerrë këtë shtet në breken kanatiere, i ke për jashtë. I ke me 60 orë pune, me shërbim, prove, me ku diun se çfarë. Të gjithë ata që kanë 20 vjet që janë mon pushtet, i ke me masa sigurie. Ditën kur Strasburgu do marrë vendim për këtë punë Strasburgu. Kesh i bindur për këtë që është bërë me këtë punë. Do vish prapë na thoni, është çështje e veçantë, nuk merrem me çështje të veçanta? Se ky është skandal. Është skandal që ka zonë vend në për rezoluta pikërisht BE-s. Liderët e opozitës janë në fushat elektorale të gjithë në presion të drejtësisë.
Dhe ky është një problem shumë i fortë, jo siguri, është problem shumë i fortë kushtetues, është problem që cënon thelbin, zemrën e një sistemi demokratik. Qeveri ka çdo sistem. Opozit ka vetëm sistemi demokratik. Në sistemin demokratik ku gjithë liderët e opozitës janë me mas siguri, janë në burg, nuk është mos sistem demokratik. Ky është problem shumë i fortë. Faleminderit. Po, zoti prokuror, zoti drejtuesi i prokurorit posaçme, keni koment? Përgjigjen tuaj, ju lutem. Pyetja dhe komenti lidhen me dy çështje të ndryshme, për të cilët ka për secilën qëndrime të ndryshme. Asnjë prej tyre unë nuk kam asnjë koment. Komenti im që mund të bëj është që çdo e drejtë të pretenduar që është shkelur, parë interesuara duhet të drejtohen gjykatës. Nëse gjykata nuk vendos sipas pritshmërive të kërkesës, atëherë vetmi mjet ligjor është ankimi i gjykatat më të lartë. Nuk kam koment tjetër.